ti chiamo, chiami me. Përshëndetje, unë jam Rasim Brioni, mjek stomatolog i diplomuar nga Universiteti Ankaras në Turqi. Jam këtu në Shqipëri në vitin 2003, dhe më pas kam hapur këtë klinik dentare, duke dashur të ofroj një shërbim kompleks, një shërbim cilësor, dhe duke hapur një klinik ku pacienti mos të ketë nevojë që të lëvizin nga vendi në vend, por të mundi të marrë të gjitha shërbimet së bashku. Të gjitha shërbimet tek ne kryen nga një grup mjekësh, të cilët janë të specializuar gjithë secili në fushën e vet, dhe në këtë mënyrë një pacient i cili vjen brenda kësaj klinike mund të kryej të gjitha llojet e procedurave dentare, duke nisur nga më të thjeshtat, siç janë mbushjet, heqjet, duke vazhduar me punimet protetike siç mund të jenë vendosja e protezave e urave të porcelanit, duke vazhduar me procedurat kirurgjikale, me procedurat estetike dhe duke përfunduar pas me vendosjen e implanteve ose procedurave të tjera të avancuara stomatologjike dhe ortodoncin pa pasur nevojë të lëvizit jashtë klinikës dhe mund të marrë gjithë shërbimet këtu. Në klinikën tonë ne ofrojmë shërbime të cilat janë unike për vendin tonë. Së pari mund të përmend sedacionin, mjekimin dhe efektin e gazit gazmor. Me anë të kësaj pajisje bëhet e mundur tek pacientët që kanë fobi nga punimet dentare ose tek fëmijët e vegjël, bëhet e mundur dhënia e dy gazrave, njëri prej cilëve është protoksidi i azotit dhe tjetri është oksigjeni. Janë të dy gazrat të sigurt të cilët nuk kanë asnjë efekt kancer, por rrezik për pacientin. Përzgjedhja e këtyre dy gazrave me anë të kësaj maske, që vendoset në pjesën e hundës dhe të gojës pacientit, jepet për një periudhë që mund të jetë maksimalisht 1 orë. Dhe kjo krijon një gjendje gjysmë gjumi, një gjendje qetësie, një gjendje mund të them trullose tek pacienti dhe bën të mundur që të largohet ndjesinë e frikës dhe ciklitet dhe mund të kryhen punimet të cilat në gjendje normale është vështirë të kryhen. Kemi futur një pajisje të re e cila mundson vendosjen e implanteve për gjithë ata pacientë të cilët e kanë urgjente mund të them dhe nuk mund të qëndrojnë pa dhënë në gojë. Me anë të kësaj pajisje bëhet e mundur saldimi i implanteve në gojë dhe brenda të njëjtës ditë pacienti vjen pa dhënë, vendosen implantet, bëhet lidhje atyre me njëri tjetrin dhe më pas mund të ketë dhëmë të përposhtë plastik në gojë. Gjithë ajo kryhet brenda disa orëve dhe ky është një shërbim prap i ri për ne. Dhe pikërisht kjo pajisje e cila është një shpikje e italianëve, është një shpikje e viteve 1980. Me anë të kësaj pajisje mundemi që të bëjmë lidhjen e implanteve në gojë me shufra titaniumi dhe më pas mbi këto implante të vendosim këllëfët plastik, të cilët pacienti do i përdori për një periudhë 3 deri në 6 muaj. Dhe kjo është një pajisje Surgibon, është një pajisje relativisht e re për Shqipërinë, pasi ka vetëm pak muaj që ka nisur përdoret në Shqipëri. Është një shpikje sërish e italianëve e profesor Tommaso Vercellotti. Kjo pajisje është bën të mund në kryerjen e procedurave kirurgjikale duke punuar vetëm në indet e forta. Pra punon vetëm në kock dhe kur has në nerva ose në damar ose në pjesën e butë të mishrave të gojës, ndalon së punuari. Është ideuar dhe ka filluar prodhimi i saj në mesin e viteve 90, punon vetëm me frekuencat me anë të dritjeve bën të mundur ndërhyrjen dhe kryerjen e gjitha procedurave delikate pa rrezikuar prekjen si shtash të nervave, të damarve ose të strukturave që mund të jenë jetike për pacientin. Kjo bën të mundur që edhe vendosen implanteve bën të mundur kryerjen e gjitha llojeve të procedurave kirurgjikale. Nëse flasim për suksesin e kryerjes së punimeve dentare, çelësi kryesor është edhe i suksesit është edhe janë materialet e përdorura. Një veçantë tjetër e klinikës sonë është edhe shërbimi i veçantë që ofrojmë për fëmijët. Në ambientet e klinikës është përgatitur një dhomë, mund të jetë speciale, kur çdo gjë është rregulluar sipas shijeve të fëmijëve. Është një ambient të cilin gjithsesi prej nesh në familjen e tij mund ta ketë ndërtuar. Aty ofrohet shërbimi me mjekë stomatologe e cila është e specializuar për fëmijët. Ka arti mund të jetë komunikimi, sjelljes me fëmijën dhe arrim tipoj për vete. Më pas, fëmija mbasi mbaron punimet, si një mënyrë motivimi, i ofrohet një dhuratë, gjë e cila bën të mundur që një fëmijë të vijë me qejf nga klinika dhe të mos ketë qejf që të ikë nga klinika. Se klasë të bëjë dhëmë të bukur,
i kemi edhe një medalje. Të flakë me një me prasë në një makinë, shukaj të qik. Në ditët e sot, me një nga problemet kryesore që hasim në sektorin e stomatologjisë, është shtimi i sëmundjeve dhe dentisti në qofse nuk respekton higjenën, në qofse nuk respekton dhe normat e sterilizimit pajisjeve dhe desfektimit të gjëje, rezikon të këtër një vënd ku pacienti mund të infektoj me gjitha sëmundjet e mundshme. Ne të klinikën tonë mundohemi të jemi rigoroz dhe strikt në gjitha procedurat. Së pari me ullin e pacientit, vendosen materiale të cilat janë një përdorimshme. Duke nisur me gotën që do të përdori pacientit, tubin që përdori për thithjen e lëngjeve në gojë, doreza që përdori një për maskën dhe pecetën mbrojtëse. Me mbarimin me kryerjen e procedurave tek një pacient, pa kaluar tek pacienti tjetër, së pari largohen dhe hiqen të gjithë artikujt që janë një përdorimsh. Më pas, me anë të solucioneve desfektuse, pastrohen të gjitha sipërfaqet, të cilat janë sipërfaqe që mund të jenë kontaminuar nga mbushtyma, nga gjaku ose nga materialet e tjera nga pacientin pacient. Bëhet desfektimin gjitha reglave, përshtymores më pas, dhe pas kemi një kohë pritje që duhet jetë minimalisht 30 sekonda, kohë e cila është duhur, ose është kohë e duhur që këto lëndë të veprojnë mbi gjitha pajisjet. Në këtë mënyrë bëhet e mundur pastrimi dhe desfektimi gjitha sipërfaqeve të cilat nuk janë të autoklavushme, por janë të disfektushme. Pastrohen, janë pastra dhe pengojnë mundësinë e kalimit të infeksionit nga një pacient në pacientin tjetër. Pas mbarimit punës me çdo pacient, veglat të cilat janë përdorur hidhen në një vask me solucion desfektues. Një nga pjesët më të rëndësishme, por që është ajo më, mund të them, delikate e një ambienti i klinikës dentare, është vendi ku bëhet pastrimi i veglave. Tek ne paraprakisht të gjitha veglat të cilat vinë nga dhomët dhe janë përdorur në gojë të pacientit, paraprakisht me një solucion bëhet pastrimi manual i tyre për të hequr ato mbeturinat, mbetjet gjakun apo gjërat e tjera. Mbasi mbaron pastrimi mekanik i gjitha pajisjeve, veglave të përdorura, më pas këto vegla futen një pajisje me ultrat yll dhe qëndrojnë për një periudhë kohë të caktuar që mund të jetë 10 deri në 15 minuta. Tek kjo pajisje, me anë këtyre ultrat yll dhe drejtëre, largohen të gjitha ato gjërat, ato mikra pjesëza të cilat nuk kanë mundur të largohen me pastrimin manual me anë të poqës. Veglat e ikta desfektohen paraprakisht në pajisjen e kuarcit. Pajisja e kuarcit është një pajisje e cila është mbushur brenda me sfera xhami dhe arrin një temperaturë 240 gradë brenda një periudhe shumë të shkurtër kohore. Mjafton vetëm 30 sekonda për pastrimin e përgjithshëm të imta. Më pas me këto procedohet duke i futur në autoklav. Më pas të gjitha veglat të cilat do të përdoren në tek pacienti futen në zarpa dhe më pas po paketohen në atë pajisje që i mbyll në mënyrë hermetike. Zarfat të cilët përdoren për të bërë sterilizimin e veglave në autoklav, në pjesën e pasme të tyre, kanë vullën e sigurisë. Në momentin që një zarf është i papërdorur dhe është pafutur në autoklav, kjo pjesë është rrosë. Në momentin që hyn në autoklav dhe bëhet sterilizimi me avull, vapore, atëherë këtu kemi shenjë që tregon se do të kthehet, kjo pjesë tutje do të kthehet në kafe. Mbasi veglat dalin nga autoklava, pasi që janë këto vegla të dalë nga autoklava, në pjesën e pasme të tyre mund të shikojmë shenjën e cila është kthyer në kafe. Kjo shërben për stafin e klinikës për të verifikuar në qofse shkruhet siç duhet procesi i sterilizimit dhe së dyti shërben që vet pacienti të shikojë zarfat të cilat hapen në praninë e tij. Kjo na siguron që të kemi sterilitetin maksimal dhe të mos rrezikojmë jetën tonë dhe jetën e pacientit duke marrë sëmundje të transmetueshme. Pajisja e përdorur për sterilizimin e veglave është autoklava. Është modeli i fundit, na jep mundësinë e kontrollit të ciklit të sterilizimit dhe është 100% e sigurt. Ndryshe nga pajisjet e tjera, të cilat përdoren në shumicën e vendeve fatkeqësisht janë pajisje të cilat nuk janë shumë të sigurta, bëhet fjalë për aerosterilet. Ndërsa autoklava është 100% e sigurt, ka një proces të kontrolluar në mënyrë kompjuterike dhe vetë personeli këtu mund të kontrollojë ciklin e plotë të sterilizimit të veglave. Para fillimit dhe mbas përfundimit të çdo procedure, mjekët e personelit vendin larjen e duarve me sapun antiseptik, i cili ngrohet gjitha bakteriet. Sidompas bëhet pastrimi i duarve
me gel antibakterial, i cili bën të mundur të ngordin gjitha mikroorganizma, gjitha bakteret të cilat mund të ngelur në duart e mjekut ose personelit limës. Për të qenë më korrekt dhe më transparent ndaj pacientëve dhe për të ofruar një garanci reale, së pari jemi të sigurt tek vetëdija nga që përdorim materialet cilësore, me që kemi mjek të trajnuar mirë, mjek të zotë në profesion. Por sidoqoftë, për momentin që fillojnë ndalin probleme ose nëse ndodh pun, pasi çdo pun mund të ketë problemet e veta, për secilin pacient në klinik hapet një kartelë e specifikuar ku janë të dhënat e tij personale, ku shënohet nëse ka probleme me ilaçet, nëse vuan ndonjë sëmundje në mënyrë që kur ky pacient arrivi për një herë dytë në klinik, mjeku të ketë mundësinë të jetë informuar mbi gjendjen e tij të përgjithshme shëndetësore dhe për më tepër ka dhe pjesën skedën ku janë të shënuara të gjitha punimet që janë bërë, datat edhe lloji i punimit. Nëse ndodh që kemi një problem, atëherë ne mund t'i përgjigjemi pacientit duke qenë të shohim kohën kur është shkruar, punën që është shkruar tek ky pacient. Dhe këto ruajnë për vite me radhë. Në klinikën tonë janë me mijëra kartela, të cilat janë që nga fillimi, që nga viti 2003 e deri më tash. Në momentin që kryejmë punimet protetike për punimet e mëdha, si urat e porcelanit, protezat, implantet dhe gjërat e tjera, pacienti merr me vete një certifikat garancie ku ka të shënuar emri, të dhënat e pacientit, punën që është kryer, shënim nëse ka diçka specifike dhe data dhe koha sa vjet janë 5 vjet në varësi të punimit dhe sa vjet garanci ka. Në këtë mënyrë tu ka dhe kushtet e garancisë, në këtë mënyrë pacienti është i sigurt dhe nëse ndodh një problem, paraqitet me këtë kartë dhe merr shërbimin falas.